Përshëndetje miqtë e mi të vegjël. Sot, në emisionin Aventura Tona, do të kishofim dy vajza që janë piktore fantastike. Së pari, jemi të Ajana, më pastaj do të shkojmë dhe të Bleta. Në ndiqni. Përshëndetje të dashur miq të aventurave tona. Unë sot jam te Ajana. Ajana, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë që i ke hap dyrtë banesës tone për mua, edhe për shikuesit e emisionit Aventura Tona. Unë kam marrë një për një arsye të ti. Tregom pse kam marrë ti. Se kam vizatu bukur. Po, pra të dashur miq, Ajana është një vizatuese fantastike, ja. Ja, çfarë vizatimi të bukur ka bë? Por Ajana bën edhe pundore, apo? Kartolina për shoqën, diçka për nanën për 8 mars? Po. Shkojmë me vizatimin e parë që ty të pëlqen më shumë ti, tregon atë cili është ky vizatim dhe pse të pëlqen më shumë ti. Tregoj ka Gjagji kamerman vizatimin kështu. Mua më pëlqen dhe e kum bë botën me fëmia të lumtur. I shtëpiat, pemat, se më pëlqen të vizatoj njerëzit shumë të lumtër. Ja sa e bukur, të tregom që të kamerman. Pra, Ajana tha që donë të shef fëmi të lumtur, fëmi të busqeshur, fëmi të pastër, që se cili për tyre me pas shpine vetë, me pas, edhe flamurin, a kemi atë dy flamurja, po mduket? Dy flamure, një, dy. Një shqiponja edhe një e kartë që është e verë. Flamuri Kosovës. Të rekoma, cili është vizatimi dytë tjetër me radhë, që ty të pëlqen shumë? Kjo me lulla. Trebuje ka gjazi kamerman. Kjo me lulla e mora një palom dhe e shtrëngova dhe e gjitha mi atë në teper e bona pel të tek edhe në gjitha kështë. Ta një mora të e brushën, e mora në gjyre në berë dhe e vizatova romëllakën. Do më dhe kjo qenë ka një punim pakës ma ndryshe, ndërko neve a na spjegur ma ndese si bëhet kjo pun? Po. Zone shumë nuk pe kuptoj, por ndërshta kur të ma spjegon e di. Shkoj me vizatimin e radhës, ja, këtu po isho dy dur, hajtë spjegon ma qka jon këto dur, në trego kështu. Trego e gjatit kamerman. Dy gjela. Që kjo është dura jem, që kjo është dura motrës. Mendovan, i thash motrës, motër, do t'i bëjmë një gjel me dur, tha po. Njëherë e bo një dorën e vetë, ja bëna, tanin e bëna mama e qita dorën, tani a i e ma bëni me laps, tani unë janë njësa me në gjërës. Pra, dora jote dhe dora motërës, ma vonë kurdri të një kene mu bo bashkë? Po. Shumë bukur. Ky vizatim, shumë interesant, ja pe fokusojmë kështu. Unë po më pëlqen, po hiqë s'po kuptoj si e ke po. Hajtë spjegona. E ku marrë dorën edhe ku më qitë kështë të tane, ja ku më njësë me bo këtë, tak, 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 edhe ja ku më bo tëm, dhjatë, edhe ja ku më bo dhëmë, ti ku më bo pëmët, edhe këtë. Do të kjo qenë ka një dinosaur? Po. Fëmive më duke t'ju pëlqen shumë dinosaurja, po? A është një si kafshë frikshme që ka e tu shumë ati në tokë? Po. A tërpëse ju përgjën kur është dhe frikshme? Ka një hartuna. Shkolla Hasan Prishtina, të regom pak për këtë shkollë. I bana në dëndësat dhe mësusën me pyrde, gjamin edhe shkryta shkolla Hasan Prishtina. Në cilën klasë i në shkollë? Klasën e dytë. Edhe cila, këtë vëzatim të regomani kështu, cila është mësusja? Kjo. Si e ka e mi mësusja jote? Leonora Dërza. Leonora, a ta përshëndesim mësusën? Të regom, qëfar shkollë është Hasan Prishtina? Më pëlqen shumë, mësojmë shumë, vizatojmë, kërë për të martën, bajmë shumë aktivitete, vizatojmë, shkrujmë, bajmë diktek, bajmë matematik, testat matematikës dhe bajmë shumë testet matematikës. Matematika një lëhand, disa fëmi thonë që është e fështirë, për kur të mëson, nuk është e fështirë, apo? Diana, japim së janë një test,
numra deri një qen. E kështë që për shambo, qëtë e kështë që një, këtë e kështë që tri, për shambo, një, dy, tri, qështë. Atëherë të fështirë me botestin? Jo, në e para e ku më kry. E dhe me thonë, ti bëdo me më thonë me fjallë tjera që kur po ushtron shumë, nuk ka është kur gjë e fështirë njët me bo? I mara dur i qita kështë, i qita e bona pan, tani janisa me vizatun edhe të kuqen, e këm kallë pak qita, tani e këm shkryt nëse të të nëntore. E këtë pjesën atë ndihmoj dikush me dje këtë pjesën sepse është pak e rrezikshme fëmit me lutë me shkrepës ose po? Po, motra unë një me pak qita me qita. Ajana, unë po të shohë që i ki dy vëzatime afrë dhe po i mandi që ishme shumë dashnit. Spjegomi qka e në këto vëzatime? Këllu në kanë këpështën e vëzatu babobin dhe babin me semafer, ato me pjegë se qadrë, të e matë kështë për pjenshje. A për atë rëgëm vëzatimin cili është? Po, di këmë po. Kjo është me nënën, e bëna nënën, qadrën, kështë të kishë, kështë edhe këtë. Kjo është babin, të rashi, qadrën, edhe këto, tani këto, mërsi. Zatime shumë të bukra, ja, po i tërgojme dhe kështë të gjaci kamerman, zatime e se si një fmi në kopsht e shef babin e vetë, dhe zatimi tjetër i ngjajshëm, po këtu është nana. Punoto nuk kam ide. Ma spjegoj? Po. Pra, kjo është një lule që është shumë e bukur, më duket është manushaqe. Sa e mirë. Një metodë shumë e bukur të dashur fëmijë që ju mundeni me punu edhe në përshpjet e juja edhe me dalë diçka e bukur, ja. Kjo është një punë tjetër. Metoda shumë interesanta, Jana, faleminderit. Natyrisht, kur jemi tek ngjyrosja, asesi nuk bën të mos jetë prezente edhe Noa, vajza e agjës së Ajanës. Ato së bashku vazhdojnë ngjyrosjen, e Ajana, cila kishte shumë durim, ja spjegon të tërë procesin e punës. Ajana, këto jam të e pa një zatim shumë bukur, kjo qenë ka bota ujore dhe ju e keni pas dhe ty në shkolla, po? Hajtë spjegon ma, qka ki vizatu këto? I ku më vizatu peshket, oktapozen, edhe breshken, edhe yllen. Edhe këto qka janë? Dhe rumulaka. Rumulaka të fruskat e ujtë, që shpiton të i plup, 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 bëna. Edhe këto janë, mas pari ki vizatu, mande i ke bo me plastilin. Po. Këto janë koralet e ujtë, ose barinën ujo që është. E mande i, e këto sytë?
Këto syt e në shkoll kur kena pas edukat figurative, ane e kumba këta në shkoll. Edhe e par që një shëk jemi i shmarë dhe qësen, edhe tha shabënja dhe tha sapo. Tane e mura e në gjitha atë, e në gjitha tane mas pat e tani bona me plastelina. Dhe me thonë, në shkoll kur jeni bashkë, shokë dhe shoqe, po indimoni njëri tjetrit? Po. Shumë e bukur. Ja, të lutëm, Gjagji Kamerman, fokusoj këtë punë të mrekullueshme të Ajanës. Anisa, kam një surprizë për ty. Për mu? Çfarë është ajo? Të dashur miq, shihni çfarë prezantimi i bukur. A ja mundam duket? Dhe u emocionova pak sepse kjo është vizatim i parë që dikush më ka vizatu mu. Faleminderit shumë. Hajtë të shpjegoma qysh e ke bu këtë vizatim? Si qysh i këm bo këtë dudat, e këm marë pavullën, edhe këm bo me ndërëtësis, edhe këm qitë. Sepse Anisa i ka flokët e dredha, i ka flokët e zeza, buzët e kuqe. Po. E si sot e kam vesh një bluzë të bardhë, ju më kombinu me ty, për ndryshe, ja. Faleminderit Ajana për këtë befasi, do ta ruaj për gjithmonë. Anisa, hajde, a do në mëmbi po punëtorët? Wow! Të dashur miq, Ajana përveç është një vizatuese mirë, ajo është edhe adhuruese e punëtorës. Ajana, të spjegoma, këtu për shof një kartolin, qëfar kartolin është kjo, spjegoma? Kjo është një kartolin për dietoren. Oni shkryta që ka mrena për juve edhe po dëmi au kalzu. Shumë fat për juve. Gëzuar vitiri. Shumë shëndet. Ju dua. Dhe me thonë ti kur nëse kemi shku të një shoqe për vitin e ri, ose nëse ka ditëlindjen, nuk blen kartolina, po e punon vetë? Pse të pëlqen me punu kështu vetë? Është ma mirë, më pëlqen, është... Interesant. Ta shkëtu për shofim një kartolin, dush pakës me në spigu, po thotë kartolin për shoqen. Ha, për t'lutë me të spigu ma për cilën shoqe është? Tara shoqa ime. Kjo kartolin shkon për ty, shoqja Tara. Dhe një shoqe shumë e mirë dhe më ndihmon gjithë kur kam nevoj. Të dua shumë shoqja. Ja, të dashur miq, çfarë kartoline fantastike dhe gjitha e punuar punëtore për shoqen e ngushtë, apo? A ki shoqet e ngushtë? Qëfar shoqe është Tara? Hajtë të spjego ma. Kur du unë ndim për shambull, kam vif një ndim edhe i kum thonë, hej Tara, apo më dimën qëtë, unë ka kalzu edhe tani i thash faleminderit që më dhe ajo, kur ka ndosh di për mu edhe unë i kum thonë, tani, kur ndosh diçka me bo, kur u kom përshimi gjatë, kum thirë, hej Tara, apo në një aktivitet edhe tha, po, edhe tha, a në gjërosëm diçka, tha po. Edhe vinë gjëzatum, edhe tani ja qumë susës, e mërëm pesë edhe qumë në dosje. Qëka është dosje, spikama? Dosje ishtina letra që punojna, testat e matematikës, diktimit dhe që avizatujna. Dhe me thonë, kur bëni punë grupore është ma e mirë, ma efikase, ma bukur? Po. Shkollë, a punon ishë kështu shumë si grupë? Grupor, teste grupore? Po. Mishëm. Këto kemi edhe një kartolin tjetër.
Christmas. Un Ajana, ju uroj festën e Krishtlindjes, ju dëshiroj shëndet dhe fat Ajana Reqipi. Dhe me qëllim të ke bo kartolinën kështu apo? Kur jemi të pundorën, po shoh që ti po ki qef shumë qka me punu zemra, por këtu pe shoh edhe një shishe. Të rego ma qka është kja Ajana? Kja është për 28 nënturin për nënën time, dhurat. A një sa ndimë me qil? Po, ja për marru në po e prej këta. Vizatuar krym ka ne vugë në qirëve. E vizatova edhe poshtë që është një gotë edhe në qica. E mora në gjitësin i preba fletat e në gjita dhe e vizatova këta dhe e mbylla dhe shtinat. Edhe kjo është një lule. Po pra, të dashur miq, kjo është një lule që ne kemi dëshirë shumë shpesh nanave tona më dhuru për festën e nanës, për vitin e ri, për ditë lindje. Dhuratë shumë e bukura, Ajana. Anisa, këm diqka edhe për ty. Hajtë rëgom qëka është ajo? Semafor. Të rëgoma, qështë ke punu semafori? I kum pos të fleta, i kum pos gjerbërt për të kalta dhe kuqe edhe një të bardhë. Me ndimën e motrës, mi prej të redha, tani unë Anisa me bo, mi në gjitë, e shkyta janë e regjipi, e dita 4 dhe e bona. Të rëgoma funksionin e semaforit. Kjo është me ndalu, kjo është të bëhëm i gati dhe kjo është të nisëm. Do të thënë këto janë regullat e komunikacionit, a e mësonin në shkollë? Po, për shkaktësi për jetë. Shkaktësi për jetë, po. Edhe të rëgoma sa është të rëndësishme kjo lëndë për juve për ty, po dhe përgjësi për fëmit me e mësu shkaktësi për jetë? Po. Është të rëndësishme? Po. Na kur të kalojmë rrugën do të më ditë shenjat e komunikacionit që mos më. Ti njerëzit këtë thot më ndalu, këtë bëhem i gatë dhe këtë është një njerëz tutsi. Po pra, shumë e bukur kjo, shkatësia për jetë, po. Këto janë format e gjeometrike. Dhe me çka e ke punu? Me plastelin kur unë kam në shkollë. Apo më tregon format e para që janë? Katërori, zemra, tre këndshi, katërori, rrethe. Edhe natyrisht gjitha këto i mëson në lëndën e matematikës. Kjo është për juve, ju dua shumë. Punimi çka është? Në shtëpi e humba për shkatësi për jetë. E ngjyrosa me ngjyra e bana, me paket, me fleta ngjyra ngjyra, veç kuqe e humba që të këllimin, këta i humba me flamastera, edhe këtë dritaren. Është kafshë e mja preferuar. Edhe, a, mendojnë që të armën kime pas një qenë? Nashti, po. Nashti, po. Edhe, qeni ka me pas emrin Lilia, po? Po, po. Po, po, se aty po shkruan emrin që Lili. Bleta, një nxënëse e zellshme dhe një vizatuese e talentuar. Ajo në shkollë e ka hap ekspozitën e saj, në ndisht një bisetën. Të dashur miq, sot jam në shkollën Ismail Qemajli dhe këtu ka marrë në një ekspozit personale të një vajzeje e cila vizaton bukur.
Besoj që për këtyre pamjeve po shihni edhe ju vetë dhe po pajtoni me mua. Dhe këto afërmi e kam Bletën. Bleta, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë që më pranove ma në ekspozitën tënde. S'ka përsa. Lutem, trego ma çfarë teknikë është kjo që ti po e përdor në për pikturat e tua? Teknika quhet animacion. Edhe këtu i kemi animacion dhe këtu i kemi një personazh që ti të pëlqen më shumë ti apo? Po. Dersa vazhdojmë te piktura tjera, çka po shohim këtu? Teknika kolaj dhe e përzier me animacion. Bleta, për cilës mosh ti ke fillu me vizatu? Që nga mosha 4. 4 vjeç? Dhe më dhe mas parë ke fillu me zhgravinat vogla, ma ndek i punën të mirë. Po. Kush ta ka zbulu talentin ty? Familja, si mami. Mami, vizatën edhe ajo? Po, sigurisht. Mira keq? Mirë edhe ajo. A ma mirë tja mami? Unë. Shpresoj, unë jam e bindur që mami të kur ta ndëgjoj këtë intervistë dhe ajo ka më pajtu sepse ne prindërit kemi dëshirë që gjithmonë fëmiu menat e i kalu edhe në punë, edhe në sjellje, edhe në gjithçka. Si e fillon ti një punim me bo, prej fillimit? Punimi fillon me skic, pastaj fillojnë vijat si për shembull ndaj pikturë që është nëpër media, mundesh skic tani vijat që tregojnë aty në foto. Edhe mandej ti vendos apo do me bo me laps, apo do me bo me ngjyra, apo me tempera, apo? Po. Unë i pash aty dy vizatime me laps, vetëm dy, pse vetëm dy? U përshtatshin më shumë me laps, teknika atyre, kështu që me laps. Tregom saksisht sa vizatime i ki deri sot? Deri sot i kam 30. 30 vizatime, edhe natyrisht vazhdojmë ende me vizatu tutje? Sigurisht. Kjo karakter është prej filmit të famshëm, nëse seriali, Marvel, edhe kjo këtu është në prej imaginatës time, nuk ka emër, po vish për thërasim Angel. Për. E shumë e bukra. Në cilën kohë vizato mas shumë ti? Në kohë të lirë, në të vikende mas shumë ti. A kina i plan ose a kina i dhe se qka keme botutje me këto vizatimet e tua? Nuk jam qaqë sigur edhe për momentin. Po ndoko diçka ki në plan, ki në mendje. Në regull të do shumë, atëre Bleta po do me në mbajt këta si befasi ose si sekret se qka ka me bo tutje. Të dashur miq, kjo ishte gjithçka që kemi përgatitur për emisionin ton. Mirupafshim.